9 milion euro për llogaritë në muaj humbjet e sektorit fason si pasoj e ndikimit të drejt për drejt të dopsimit të kursit të këmbimit, kryesisht të monedës europiane. Shoqata Pro Export Albania deklaroi se shumë biznese janë mbyllur dhe të tjerat kanë reduktuar linjat e prodhimit. Do të bërë një ndërhyrje sepse është reale dhe po ndodh humbja vendeve të punës, po ndodh rënja e eksporteve që janë të dhënët e istat. Pra, në një farë mënyrë edhe biznesi patjetër po orientohet drejt të themi mbylljes patjetër të linjeve prodhuese, por nga ana tjetër po orientohet se e ka nisur këtu nga zero mund ta fillojë edhe nga një vend tjetër që të ofron mundësinë për të investuar, të ofron mundësinë të mbështet për të bërë biznes dhe të lënë të qetë të bësh biznes. Instituti i Statistikave raporton për një rënje të vlerës së eksporteve me 47.4 milion euro në 10 muaj, ndërsa shoqata thot se humbjet janë edhe më të mëdha. Në një letër të drejtuar Ministrisë së Financave, por dhe sipërmarrjes, përveç kërkesës për dialog, sektori thot se duhet miratuar edhe paketa që mbështet manufakturën. Humbja patjetër është shumë e madhe, dhe ajo çfarë ne kemi për llogaritur dhe çfarë ndjejmë ditë ditës është 150 euro për punojës. Dhe po ta llogarisim një gjë të tillë, humbja është rreth 9 milion euro. Në muaj që sektori humb, por kini kujdes, kjo humbje nuk është likuiditet ose fitimi i munguar i bizneseve, por është likuiditeti i munguar që këto biznese kanë. Korriku ka rënje -12.8%, gushti -21.9%, shtatori ka një rënje -11.2% dhe tetori është -4.3%. Me fjalë, përballë këtyre shifrave, them që çdo koment është i kotë. Kursi i këmbimit, rritja e kostove, mungesa e theksuar e likuiditetit por dhe amortizimi i impianteve prodhuese janë ndër problematikat e sektorit, i cili zëmbi 38% të eksporteve made in Albania dhe ka mbi 75.000 të punësuar.